kanë qenë më të fshtira, kur e mendojmë ju keni dalë sigurisht për një jetë më të mirë. Mirë po e ke mendu ndonjëherë me u rikthy në Kosovë, edhe pse jo me qenë shumë më aktiv edhe me jetu në Kosovë? Dëshira ka qenë shumë... A, jem pjanët të najqysh. Dëshira ka qenë shumë e madhë. Jemi sincerë, në vitin 2004 dikun, unë e kisha në shtetësinë gjermane dhe fëmijët i kisha ende të vogël, edhe ideja ka qenë që të kthehem në Kosovë. Por derisa i realizova disa planet mia, përfundova një shkollë atje në shkollë të artë teknike në Frankfurt, edhe kur u bë koha që pikrisht momenti i fundit të vendosit të kthehem, filloi YouTube-a, filluan do të mos shitja CD-ve, prandaj ajo ana financiare filloi të dobësohet shumë shpejt. Po. Edhe pas që më mirë ta maj thash atje të sigurt do të vendin e punës, edhe të jetoj dhe edhe më të tjetë të funksionoj siç kam funksionuar deri në atë kohë që të them një lloj artisti me korrespondencë. Kur e ndëgjojnë këngën, sigurisht shumë mërgjimtarë përmallohen të ndëgjojnë këngën edhe munden me marrë vendimin me u kthy mirë, po te a ke emocione kur e ndëgjojnë tash këngën tënde për Gjilanin këtë rast? Po, sakt. Unë e du shumë vendin tënd, të jemi sinqert, por thash natyrisht që duhet ta bësh një kompromis mes asaj një jetë më të mirë të afrosh për fëmijët, sepse tek e fundit ata nuk kanë faj pse duan në Gjilani, sepse ata kanë lindur në Gjermani dhe duan ta kenë një jetë sigurt e të mire gjithë atje. Por tani ata janë rritur, secili ka kryer studimet, krym punët e veta, e dal nga dal, ndoshta unë shumë më herët do të kthehem se sa që e kam planifikuar të kthehem si pensionist, ndoshta mbrenda 2-3 vite definitivisht vendosim artu mu vendosëm edhe pse në mosh ndoshta të shtyrë, por sa do pak të kontribuoj edhe më të qenë në artën, në kulturë, këtë atë sa mundem. Po, kur je në Gjermani, që ka të mungon nga Kosova, që ka të mungon nga Gjilani mas shumëti? Shoqëria mas shumëti do tëtë, sepse atje ki edhe atje kafiteri, ki edhe atje edhe kafe, edhe ki gjitha mundësit edhe për shetitje, gjitha, por mungoj njerëzit që lëtë me taj e rritë, sepse unë kam dalur në Gjermani në mosh të shtyrë. Të pjekur të themë më mirë, moshën 26 vjeqare kam dalë në Gjermani, që do të gjithë fëmirin edhe rinin time kam kaluar realisht në Gjilan, dhe i kam edhe kujtimet po dhe shoqërin cilën e kryon gjatë kohës e shkollës, gjatë kohës e rinis, nuk mund të zavendësosh pastaj me një shoqëri që ndërvite ndoshta dhe në mërgat e kryon, por është diçka tjetër. Ajo më mungon mas shumëti, për ndryshe thash edhe une munduam që sa ma shpesh edhe në gjithë moment kur kam kohë të lirë të vije, ndonjëherë ndodhë që vije 8 dherin 10 herë mërënda vitit, në ndonjëherë kur kam punë më shumë atje, ndoshta 3 herë 4, por definitivisht që jam shumë shpesh në Kosovë. E përmende që edhe pse jeton atje, sigurisht që kjo pjesa e muzikës nuk mungon asnjëherë, përveç këti himni që ndoshta erdi pa pritë si propozim për ty edhe doli diçka shumë e bukur.